Përshëndetje të ndëruar shikues të televizionit publik të Kosovës. Prokurorët e gjykatës speciale, të cilët po merren me trajtimin e krimeve të pretenduara të luftës nga ushtria shlirimtare e Kosovës, janë të njohur mirë për rrethanat në Kosovë. Në një pjesë e madhe e tyre kanë qenë prokurorët e Oleksit për disa vite me radhë, duke u marrë kryesisht me trajtimin e krimeve të luftës e në shumë raste edhe kanë dështuar. Njëri nga prokurorët që së fundi është punësuar në Hagë është Cezar Mihalçuk, i cili deri para 3 muajsh ka qenë një nga të zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë. Për këto dhe aspekte të tjera, ligjore do të flasim me avokatin Skënder Musa, ndërkaq sa i për këtë pjesës më të ndjeshme, për krime të bëra në Kosovë nga policia dhe ushtria serbe, zhdukje në popullatë civile, ku ende nuk dihen për faktin e 1643 personave të tjerë, përderisa për 2 ditë më radhë kanë vazhduar gërmimet në Kizhevak. Detaje na sjell kronika e kolegut Besian Beha, e pastaj rikthehemi me mysafirët në studio. Ishte një nga bashkëpunëtorët më të afërt të shefes së BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova. Bashkë me këtë të fundit, Cezari Mihalçuk u takuan disa herë edhe me grupet parlamentare të Kuvendit të Kosovës, ku temë kryesore ishte gjykata speciale. Në pozitën e shefit të sundimit të ligjit në zyrën e Bashkimit Evropian në Kosovë, Mihalçuk në fillim të këti viti publikoi edhe raporte për konfiskimin e pasurisë. Por, tashe 3 muaj nga Kosova, Mihalçuk është emëruar si prokuror në gjykatën speciale në Hagë. Emërimin e ti si prokurore kanë konfirmuar për RTK-n edhe nga zyra e prokurorit të specializuar. Se takon procesit nxjerrjes së materialeve. Madje, Mihalçuk u paraqet në fundin e tetorit në seancën da ish pjestari të UÇK-s Salim Mustafa. RTK ka kërkuar një qëndrim edhe nga zyre e BE-s në lidhje me performancën dhe angazhimin e Mihalçuk në Kosovë, por që ata nuk kanë pranuar të komentojnë. Mihalçuk për disa vite ka qenë edhe prokurori e Oleksit. Ishte udhëheqës i hetimeve në rastin Drenica, ku dënuan Sami Lushtaku, Sulejman Selimi e 10 pjestar të UÇK-s për krime lufte. Mihalçuk kishte udhëhequr hetimet edhe për masakrën në Krushtë të Vogël, por që ky krim serb kur nuk arriti të gjykohet. Së paku numri të dyshuarve arrin në 56 për momentin. Koha është problem që po na përcjell në këtë rast. Nga tani, do të na duan edhe disa muaj, kjo varet edhe nga bashkëpunimi që vjen jashtë Kosovës. Organizatat që monitorojnë sistemin e drejtësisë thonë se emrimi Mihalçuk dhe prokurorëve tjerë që kanë punuar në Euleks nuk janë shenja të mira për punën e speciales. Ka punuar në prokurorinë speciale të këtë Kosovës, si prokuror i njëti nuk garanton pavarësi, i njëti nuk garanton pavarësi, ka prokuror. Mund të kënë tani me sistemi ndoshta edhe interesa personale për të shfryer egon, kompleks të tyre për dështimet të të vite, atë unë definitivisht pa mënyrë mund ja falë besimin e prokurorit si Cezari Mihalçuk. Cezari Mihalçuk nuk është i vetmi prokurori gjykatës speciale që më herët ka punuar me Euleksin në Kosovë. Prokuroria në rastin ndaj Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt, Valeria Bolici, ka punuar për disa vite në Kosovë. Ajo ka udhëhequr rastet si medikus, por edhe rastin që njihet si grupi dobrosinit. Kurse, Andrew Carney, gjatë kohës sa ka qenë pjesë e Uleksit, kishte udhëhequr rastin e vrasjes së Triumf Rizës. Zëvendës prokurori specializuar Alex Whiting nuk ka punuar në Euleks, por njihet për hetimin ndaj Fatmir Limajt, Haradim Balajt e Isak Musliut në Tribunalin për Krime Lufte në Hagë. Në Tribunalin e Hagës kanë punuar edhe prokurorët e tjerë të speciales si Alan Tiger e Silvia Daskoli, duke udhëhequr rastin e generalit kroat Ante Gotovina, Radovan Karadžić e Ratko Mladić. Asnjë nga emrat e prokurorëve nuk figurojnë në webfaqen e zyrës së prokurorit të specializuar. Ndjekim kronikën e kolegut Besian Beha, që pasqyroi përvojën e prokurorëve tani në speciale. Si mund të llogaritën dështimet e tyre në Kosovë për hetimet e tyre dhe çka mund të pritet tani atje? Po
Ne kemi po rolin e Ulexit në Kosovë, realisht ka qenë një mision i dëshuar sa i përket sistemit të drejtësisë, për shkak se përkundër numrit të madh të viktimave, masakrave dhe krimeve dhe gjenocidit që kanë bërë forcat ushtarake policore të Serbisë në Kosovë, nuk kemi pas persona të hetuar dhe të gjykuar për këto krime të luftës, përkundër asaj kemi pasur disa hetime ndaj ish ushtarëve të OSHK-s dhe prurve të OSHK-s që realisht mund të them që shumicën e rasteve dhe kanë dështu edhe të bazum performancën e tyre nuk mund të pritëm do një rezultat apo pa anshmëri e këtyre prokurorve në procesin e hetimeve. Sa i përket pranimit në dhomat e specializuara, nuk ka qenë ndo një pengesë që këta të pranohen, për kundra ze shërbimet në për vendet tjera, në për vendet ku ka pas kriz, apo në tribunalin e Hagës, kjo mere si performans pozitive për më pranum pun, mi po në pjesën praktike, unë besoj që këta nuk kanë me mujtë me kry misionin e tyre, ashtu si shkërkohet me kodin e procedurës penale, që prokurorit jetë objektiv, të marë parasysh edhe rrethonat fajsuese dhe rrethonat shfajsuese, që në këtë rast të këtët arrestuar dhe të akuzuar nga gjykata, nga prokurori speciali dhomave të posaçme, nuk kam dëgjuar asnjëherë që më marë dë një rrethon letësuese, si që është rasti me ish presidentin, mund të merë të rrethon shumë letësuese angazhimi ti për krimi në gjykatës speciale, angazhimi i ti për shpallin e Kosovës shtetë panvarë dhe sovran, ku parashijet që Kosova tjetë shtetë qytetarë shumë etnik dhe që është në frymen ma demokratike që egziston sot në botë, mirë për asnjën nga këto në përmendën në aktakuz. Dhe kjo lënë për me kuptu që prokurorët e speciales dhe këta që kam punu në Ulex, por me siguri ka dhe tjerë prokurorët që kam punu dhe në kadrë të sistemi të në mikut, ndoshta janë pak edhe të ngarkuar me të kaluarën dhe mund të humbin objektivitetin e tyre gjatë fazës e hetimeve. Mirë për pavarësisht nivellit të prokurorëve, që është ja dhe orientimi i krejtë opinionit dhe të akuzurve, por edhe avokatve do të jetë i drejtuar nga gjykata, sepse çdo pretendim i prokurorit i mbrojtjes të akuzurit apo dëshmitarve duhet në fund të vlerësohet nga trupet gjykuese të dhomave të specializuara dhe ato është beteja kryesore e mbrojtësve me prokurorin për ta bindur gjykatën e pafajsinë e shoqëtarëve të ushtrisë shtetërore të Kosovës, por edhe të akuzuarve të tjerë që do të vinë pas këtij procesi. Mjalco ka qenë udhëheqës si që potencua i jetimeve në rasin Drenica dhe dim se si ka përfunduar a i rast që ka mund të pritë të tani? Asnjëherë nuk kom pritë që kom e pos një jetim të drejt, duke marë parasysh se gjykata speciale është themeluar në bastë të raportit të Dikmartit. Dikmartit ka qenë një senator që do të tëtë një politikan dhe që ka qenë indikuar në mënyrë të drejt për drejt nga qeveria dhe institucionet të Serbisë, shërbimi informativit Serbisë, ish kryeprokurori Serbisë, shefi i Komisionit Parlamentar për Kosovë në Serbi, publikisht dhe deklarant se a i ka ofruar, madje a i ja ka dhënë edhe nocionin e aktakuz, nocionin kryesor se një ndërmarje për bashkë kriminale për OSHK-n, që realisht prej krejt vendeve të botës, më në them, kanë qenë 2-3 shtete që kanë përdorë termin që OSHK-ja ka qenë struktur kriminale, ka qenë Serbia dhe Rusia, dhe kjo gjykatë është themeluar në atë duke bazuar në atë raport. Nuk mund pritet objektivitet për një prokurori që ka jetuar rastin e Drenicës dhe kemi pa publikisht që ka pas një qëndrim shumë armiqësor ndaj ushtarëve të OSHK-s dhe ndoshta do ta vazhdoj atë ndenjë që të ketë qëndrim armiqësor, mirë pa të shihet gjatë procesit gjyqësorë dhe gjatë ngritjeve të aktakuza mund shihet dhe mund të kundërshtohet, ja, ekzistojnë edhe procedurat në rast se veç vrejë ndo një qëndrim armiqësor ndaj personave apo që ka motive tjera, ashtu si që thanë nga ona e përfasusit shoqërisë civile, për në gjë procedurë penale është e drejta edhe kërkimit për jashtimit prokurorit. Kështu që ka shumë mekanizma, ligjet penale kanë shumë mekanizma që mund mbrojnë mirë interesat e të akuzuarve.
Ndërkaq, zotëri Seni, e dim që në Kishëvak ka pasur gërmime dhe janë gjetur mbetje mortore. Pse është ndërprerë procesi? Së pari, faleminderit për ftesën. Pas një periudhe, dikon më shumë se 5 viteve gërmime në lokacionin e Kishëvakut, komunë e Arashkës, më në fund me datën 16 nëntor 2020, kemi hasur në mbetjet e para mortore, që është një lajm i gëzueshëm dhe shumë i mirëpritur në përmbarë opinionin e sidomos për familjarët të pagjeturve. Arsyeja pse e ndërprerë punimet qëndron në faktin se tash procedurat ndryshojnë ku më herët lokacionin e mbështetur të prokurorit, tash ka lënë në dorë të gjykatësit, ashtu siç ka thënë drejtori Arsen Gërgjaliu, dhe tash pritën vendime dhe punimet e tjera se qysh do të vazhdohet më tutje. Ndërkaq në sa përket gërmimeve të mëhershme në lokacionin në veriu të varrezat muslimane, ku ka mbetur puna që të familjarët të dinë për mbetjet mortore se a janë të familjarëve të tyre, apo ende duhet të presin? Si në varrezat muslimane në veri të Mitrovicës, po ashtu dhe në lokacionet të tjera duke potencuar edhe lokacionin e Syriganës, na i kemi morë mostrat për analizën e ADN-s, të cilat janë proceduar në laboratorin e ICMP-së që gjendet në Hagë, dhe posa të kthehen në rezultatet, me njëherë do të procedojmë trupat këtë familjarët. Ndërka që zotri Musa të qështja e prokurorve. Ndërka që sa i përket prokurorve në rasin e Triumfrizës, grupit të dobrosinit, a është e njëjtë edhe kjo si kur me rasin Drenica? Jo, së cili rastën penale është rasti veçantë. Kam fjallën të qështja e dështimit. Të qështja e dështimeve, proceset penale në procese komplekse, dhe së cili rasti ka specifikat e veta, mirë po realisht, jo vetëm këta prokurorë që potencuan dhe që i pam në kronikë, po në përgjësi prokurorët e Ulexit, edhe pse kam pas shumë staf profesional, bashkëpunëtor profesional, kam pas në pështetje nga policia Ulexit, nga policia Kosovës, në shumicën e rasteve kanë dështuar që të argumentojnë akt akuzat e tyre. Dhe mund të them se në aspektin e drejtësisë, edhe Ulmiku edhe e Ulexit në Kosovë kanë qenë të dështuar në bazë të pretendimeve që ndërtuat dhe gjykata speciale. Unë nuk presim të një risi që do të ketë edhe gjykata speciale, sepse është një institucion që në start është nisë me një raport të rajshëm, dhe unë presim dhe kjo gjykat ka me dështu. Në anën tjetër nuk mund gjykohen vetëm krimet e supozuara të kryera nga Ushtria Shtrimtare e Kosovës. Do dalim tani te kjo pjesë. Edhe në anën tjetër mos gjykohen krimet e kryera nga forcat armatosura të Serbisë, policia e Serbisë, të cilat kanë qenë direkt komanduara nga qeveria, nga institucionet shtetërore, që sot fatkesisht ministri i asaj qeverie është presidenti i Serbisë, dhe asnjëherë as nuk ka akuzuar prej asnjë prokurori ndërkombëtar. Por asë kjo është pak edhe dopsia dhe institucionet tona, që asë nga institucionet tona nuk është akuzuar asë njerës, për shkak se nëse i e ministri i propagandës në qeveria që është në luft, detyrimisht që i bashkë pjesëmarrës në krime, në kryen e krimet luft, sepse pikërisht këto krime që janë kry, janë paraqitur frymën patriotike në Serbi, që kanë nxitë edhe kryen e krimeve në Kosovë. Kur jemi te gjykata speciale, a ka të drejtë gjykata speciale, prokuria speciale, që të hetoj të gjitha krimet të kryer në Kosovë, duke pasur për bazë, sepse janë duke hetuar vetëm krimet e pretenduara, si thuhet, ndërmarrje për bashkët kriminale, po ku përmbesin kriminalë që kryen mbi 400 masakra, 20.000 dhunime, vrasje, djegje, deri te gjenocidi? Unë nëse, unë besoj që gjykata speciale ka të drejtë të jetoj të gjitha krimet e kryera në teritorin e Kosovës nga ish personeli ish Jugosavis, nëse e referohemi kapitullit kompetencave në njërë të veçantë njëni nëmë të ligjit të dhomat e specializuara. Madje në basë të një deklarate që ka shurë për Euronews Albania, një zëdhënë si kësaj gjykate ka thonë që na jemi kompetent për të gjitha krimet që janë kryer në teritorin e Kosovës për nga shtetasit e ish RSFJ-s. Në këtë pikë, natyrisht përgjësia që ndranë shumë edhe të institucionet tona shtetërore, tuk e filluar nga Ministria Punëve të Brendshme, Ministria Drejtësisë, Prokuroria e Shtetit, Prokuroria në njërë të veçantë, Prokuroria Speciale, të cilat janë të obliguar që të grumbullojnë provat. Të grumbullojnë provat edhe në Kosovën, besoj që shumë e lehtë grumbullojnë provat për shkak numrit madh të vendeve ku janë kryer masakra,
numrit madh të civilëve të vrarë, numrit relativisht të madh të vrasjes së fëmijëve, numrit madh të dhunimeve. Mirë po ashtu një element tjetër që lidhet me gjenocidin, që është përpjekja për shfarosje dhe dëbim të popullatës, në gjithë ata që kemi jetu në zonat luftës, apo që kemi marrë pjesë në mënyrë direkte apo indirekte në luftë, e dim që aparati shtetëror, qeveria, Serbisë ka bërë përpjekje për të shfarosë popullatën shqiptare, të dëbëjnë nga trujet e veta, të shkatërrojë gjithë shka që ka lidhet monumente kulturore me qështë me elementin shqiptar, si dhe duke shkatruar këtë pasurin. Në këtë aspekt, Prokuria Speciale, Departamenti për Krimet e Luftë në kadrë të policistë Kosovës do të jenë shumë efikas, mirë po dhe qeveria Kosovës do të vendosë kontaktet me Këshillin e Evropës dhe Bashkimin Evropian të bëjë kërkesat që sa ma shpejt prokurorët e dhomave të specializuara të fillojnë hetimet edhe për krimet e kryera nga forcat e strukturuara, forcat e strukturuara të ushtrisë dhe policisë së Serbisë, për shkak se shpesher po referohet gabimisht edhe nga juristë dhe kur thuhet strukturat paramilitare. Strukturat paramilitare të Serbisë kanë qenë në komandën e ushtrisë së Serbisë. Prandaj ato janë pjesë vullnetare të organizuara nga qeveria e Serbisë që komandën e kanë marrë nga shtabi i përgjithshëm i Serbisë, e në rrasin konkrete kanë marrë edhe komandën edhe nga shtabi që ka egzistuar këtu në Prishtinë. Kur jemi te kjo situatë që e thoni se institucionet gjetëse në Kosovë janë vënuar, a nuk kanë qenë të mjaftuash me 22 vite që të grumbullohen faktet dhe të ngritet edhe padi përveç akuzave ndaj Serbisë? Duhet shikohen gjitha elementet. Në periudhën e menjëhershme të pasluftës, mbi 90% e shtëpive dhe banesave të Kosovës kanë qenë të babanueshme. Ka pasur shumë varrime varrosje të viktimave të luftës dhe pushtetin faktikisht e ka pasur miku që ne e dim që në miku e ka konsideru vetën apo ka qenë një lloj pushuesi i ri i Kosovës dhe nuk është marrë fare me këtë problem. Në tërsi, sistemin e drejtësisë në atë periudhë ka qeverisë unë miku. Pastaj Euleksi ka pas mandatin për me jetu krimet e luftës, ndërka është para 2-3 viteve ka marrë Prokuroria Speciale është themelun Kosovë dhe ka marrë mandat që të jetoj të gjitha krimet e kryera, krimet e rënda në Kosovë dhe mund të them që para një viti apo një viti e gjysë është themelu edhe Departamenti Special në kuadrë të gjykatës. Pas një dëshim që jemi shumë dëvënum, jo vetëm si institucione, por edhe si këmbë për paraqitjen e këtyre veprave penale që janë vepra penale apo krimet e luftës dhe krimet kundër të drejtës së ndërkombëtare. Mirë po është një fat i mirë që krimet e luftë nuk parashkruhen asnjëherë dhe nuk humbin asnjëherë dhe tash pas 20 vite unë besoj që edhe institucionet janë shumë më profesionale edhe juristë dhe ekspertë fushave tjera që duhet të jetojnë dhe t'i grumbullojnë faktet dhe provat, sepse nuk mjafton vetëm t'i përmendim vendet dhe t'i qesim në televizion, mirë po duhet të vërtetohen dhe të faktohen krimet e luftë. Sidomos do të punohet me dëshmitarë, sepse është një pjesë e dëshmitarëve as sa po i shoh në përmjetet të informimit, tregojnë deri në momentin e arrestimit dhe ato ndalen dhe nuk i tregojnë edhe emrat e atyre që kanë ndaluar dhe emrat e ekzekutuesve. Në këtë rast do të tregohet personi që ka ndaluar dhe ka arrestuar personin që është i zhdukur apo është i përshkatuar dhe pastaj institucionet e jetësisë do të hynë të gjejnë edhe zinxhirin komandues, për shkak se është një dallim shumë i madh sa i përket hetimeve të UÇK-s dhe të ushtrisë së Serbisë. Unë mendoj se është shumë azar me hetu një ushtri guerrile që s'ka pas strukturë mërfil të komanduese, se sa një ushtri që ka pas një ushtri dhe një polici që kanë pas strukturat e saktura të komanduese. Për zonë, për marëm rastin e Gjakovës, krimet që në kry në mej. Atje është shumë e letë hetimi, nuk është shfare e rëndësishme me ditë emrat e personave që kanë dalu popullatën civile. Është e rëndësishme dhjetë komandantit që ka qenë për atë region. Ose për marëm masakrën e Sudimes, që një më mirë. Ato edhe nëse nuk, edhe pse dihen me emër edhe me mbiemër policia, i dinë gjithë qytetarët e Vështrisë, është shumë e rëndësishme që dihet komandanti i policisë stacionit Vështrisë që ka qenë shumë aktiv dhe që ka qenë njëmi për njerëzit që ka vendosë në njërë direkte. Që ka ndodhë me këtë rast, a është ngritur çështja hetimit? Në kujtohet vitin 2001-2003,
ka pas policë ndërkombëtare të cilët janë interesuar për këtë çështje, madje kanë intervistuar edhe disa kolegë të punës ku unë kom bashkëpunuar me ta, mirë po asnjëherë nuk kom dëgjuar se ka pas ndonjë akuzë serioze për këtë rast, edhe pse ato dihet që personi që ka komanduar me policinë e vështresë që ka qenë njëri ndër kriminalit, më thënë, më të mëjtë Kosovës ka qenë i njohër me emrin Vucina, dhe asnjë nuk është nga prokurorët e Ulexit, nga tribunali ndërkombëtar për të marrë pyetje për masakrën e vështirës, por për edhe për vrasjen dhe përdhënimin që ka ndodhur në atë komunë, që me vërtet kanë qenë shumë të mëdha. Mirë po, e njëjta është edhe me fshat, edhe me masakrën e Rrezoc dhe gjitha masakrat tjera. Kështu nuk ka pas një jetim të mirëfelt dhe nuk ka, unë mendoj që bashkësia ndërkombëtare nuk ka qenë interesuar dhe në anën tjetër ne si komunitet shumicë shqiptar më tepër jemi marrë me vetë vetën dhe aja që është kam brengosë edhe në këtë fazë që ndodhëm i sot është që shumica politikanëve në Kosovë më tepër po merren me çështjen e dhomave të specializuara për të fituar pojena politik, sesa për ta mbrojtur Kosovën dhe ushtrinë shërbimtare të Kosovës. Nuk mund thuhet se nëse shkon presidenti i vendit apo drejtori i politikë i ushtrisë shërbimtare të Kosovës, që ka shkuar në emër vet. Sepse nuk ka shkuar në emër të individit, por ka shkuar në emër të një udhëhesi të ushtrisë shërbimtare të Kosovës, një ushtrie guerrile që falë saj ka ndodhur intervenimi i NATO-s. Në anën tjetër, nuk mund të quhet ndërmarrje kriminale, është shkelje ligjeve të Kosovës, është shkelje edhe marrëveshjes së Kumanovës, akt akuza që sot ka edhe më diskutu në dhomat e specializuara, për shkak se deklarata e pavarësisë Kosovës bazohet edhe në luftën e popullit shqiptar për liri dhe pavarësi. Në anën tjetër, po me këtë ushtri ka pas marrëveshje, kanë pas bashkëpunim dhe koordinim NATO-ja, Bashkimi Evropian, Këshilli i Evropës dhe tash të bazohet akuza në pretendimet dhe në shpifjet, në fabrikimet e vendit agresor, vendit armisor të Kosovës Serbisë, është në nësens dhe në aspektin juridik në tërsi është e papranueshme dhe e paleqshme. Zotëri Seni, si antropologi mjek ligjor, aspekti i punës dihet se është mjaft sfidues. Në cilën fazë tani jemi apritët që të kemi gërmime të reja dhe në cilat lokacione mund të kemi? Po tash duke parë që jemi në dy fronte, se në gërmimet në Republikën e Serbisë, ashtu edhe në Republikën e Kosovës, për gërmimet në Kishevak në ditët në vazhdim do të vendoset se a do të vazhdojmë si vjetë, duke ju përshtatur kusheve atmosferike, pasi që dim që lokacioni në Kishevak është një teren shumë i papërshtatshëm, ku është një kodër, një minjerë, dukon në lartësi mbetetore rreth 800 metra, dhe kemi një sasi të madhe të gurëve. Pastaj, ditën vazhdim, Komisionin Ndërqet Veritare dhe ekspertët mjekulligjor të dy vendeve do të vendosin se a do të vazhdojmë si vjetë, apo do të apresim pranverën. Duhet të siguroj qytetarët se me siguri duan të adinë se a janë ato mbeti mërtore të sigurta në atë lokacion. Pa tjetër qenë të sigurta, pasi që ekipa mjekulligjore e Kosovës ka qenë pranishme që nga ditët e para të gërmimeve dhe a i vend është fotografuar dhe është ingjizuar gjithdo detaj. Kështu që ne i kemi fotografit dhe ingjizimet është një vend të sigurt ku mbetja do të ruhen nëse ruhen deri në pranverë. Por nëse jo, atëherë do të vazhdojmë me njëherë me nxjerrjen e mbetjeve mortore dhe do të bëjmë marrjen e profileve të ADN-së dhe do të bëjmë identifikimin e mbetjeve mortore. Ndërsa sa i përket lokacioneve në Kosovë, ne veç kemi disa urdhëresa të lëshuar nga Prokuroria Speciale dhe varësisht nga kushtet atmosferike do të bëjmë edhe ekzekutimin e tyre si vjetë. Ndërka që a nuk është e rastishme që sar ka gërmime në lokacionet në pjesën e Serbisë ku edhe kam shëruar krimet, a nuk është e rastishme që vetëm në fazën e dimrit më po bën gërmime atje, pse nuk po ka gërmime në kohën e verës ku edhe mund të përfundoj procesi më shpejt? Nuk është ashtu, kemi pas gërmime edhe në periudhën e verës, mirë po nuk kemi pas gjetje. Ka rastisht që gjetjet janë në këtë periudhë dhe atëherë duhet të edhe të përshtatim edhe kushtet atmosferike. Se ka ndodhë që kemi pas gërmime edhe në pikun e verës, në korrik edhe në gosht vitin e kalum. Po për në shumicën e rasteve, po ka gërmime atje vetëm në
themi në muajin nëntor, në muajin dhjetor, edhe përmbesin edhe për vitin tjetër, edhe për vitin tjetër, ndërkaq që ankthi familjarëve është thënë disa herë se po rritet. Gjetje nuk kena pas prej vitit 2014, kur kemi gjetjet e fundit në Rudnicë, ku kemi gjetur 53 trupa, pastaj që 5 viteve kena gërmu, edhe në periudhën e verës, pranverës, edhe të dimrit, po tash ka rastis që trupat të gjenda në këtë periudhë dhe do të përshtatë një kushtet atmosferike. Ndërkaq që si institut, si janë kushtet dhe a do duhet që shtetit të intervenoj në përmirësimin e kushtet që punat kryhet më shpejt dhe më mirë? Sigurisht që ka hapsirë që të ketë përmirësim të kushteve, edhe pse jemi një numër i vogël i antropologëve, jemi vetëm 2, pastaj edhe një numër i vogël i mjekëve ligjor, ku përveç lokacionit në Serbi, na kemi edhe punë të tjera këtu të brendshme që do t'i kryjmë, po me një mobilizim të përgjithshëm besoj që do t'ja dalim në punët në vazhdim. A është kjo një ftesë që qeveria e Kosovës të ketë parasysh që të rritet numri i antropologëve dhe i mjekëve ligjor? Patjetër që gjithherë do të ketë vend edhe për kuadrat e reja. Ndërkaq të kjo pjesë e ndihshme, tani në cilën fazë mund të pritet të gërmim dhe ku? Po fillimisht i kemi edhe dy urdhëresa në lokacionet në Kosovë, njëri është në Gjilan dhe tjetëri është në Syrigan, pastaj për Republikën e Serbisë, përveç që Kishëvakut njëherë nuk do të lëvizme me gërmime të reja, se do të përfundojmë me këtë lokacionë. Deri sa ku mund të shkoj kjo pjesë e pritjes për të të gërmuar tutje? E kjo më varet krejtë prej numër të individve që do t'i gjejmë në lokacion. Kur jemi të situatat e tila, për deri sa barra e familjarve, veca është rënduar nga krimet serbe që janë kryer në Kosovë, nga pjesa e gërmimeve, nga të pagjeturit, Prokuroria Speciale ka njoftuar se do të njoftojë sot në orën 11 për ecurinë e procesit në Hagë sa i përket çështjes së ish presidentit Thaçi, ish kryeparlamentarit Veseli, ish zëdhënësit të UÇK-s Kasniqi dhe ish grupit shefit të grupit parlamentar të vetëvendosjes zotri Selimit. Çka mund pritet? Po sot parashihet kanë më diskutuar për ecurinë e procedurës. Kanë më paracit fjallët hyrëse, këndërshimet dhe kërkesa që janë bërë, sot mund të pritet edhe shqyrtimi apo vendosja dhe lidur me kërkesat e mbrojtjes që tashve që ma... A mund të ndërprejt para burgimin do njerit? Tash mund të shqyrtohen kërkesat me shkrim që i kanë parashtru mbrojtjet për ndërprejt masës e para burgimit, dhe nëse shqyrtohen në mënyrë të mërfilt dhe nëse meren parasysh faktet dhe dispozitat ligjore që parashien për masat e siguris, mund pritet që të ndërprejet paraburgimi do njërit nga të akusuarit, në njërë të veçan të atyre personave që nuk gjukata bindet se nuk eksistan rreziku i ikjes, nuk eksistan rreziku indikimit në dëshmitar, indikimit në prova, që për mendimin tim, unë besoj që këto kushte ligjore plëcohen për të katër të akuzuarit, për presidentin, kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, ish kryeparlamentarin dhe për shefin e grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, për shkak se që nga themelimi gjykatës speciale këta personave që unë besoj që kanë qenë, drejani se ndaj tyre mund të fillojnë hetimet dhe nuk ka pas asnjë rast të vetëm që ndo njëri për tyre ka kontaktu me ndo një dëshmitar eventual, apo e ka pengu procesin e drejtësis për kundra ze, që do mos po flasë për presidentin e vendit, ish presidentin e vendit, a i vazhdimisht publikisht, ka bëthirje që bashkëpunohet dhe me gjykatën specialin, gjitha format e mundshme, që është një rrethon jashtëzakonisht lehtësuese për të ndërprerë masa e paraburgimit. Ndërkash nëse referohen për mbajtjes të akt akuzës, është edhe keshtrajtimi i të ndaluarve, është ma tepër se qesharake, kur dihet që 90% e popullatës së Kosovës jo serbe, se cilë që ndalë nga policia e Serbisë, është maltretuar në njërat ma trona, është bërgos në njërë arbitrare dhe krejt, dhe s'kemi asë një akt akuzë, ndërkash veç me supozime se ka mujtë mundalu të kush dhe me maltretu pas një provë materiale, tyre me u caktu masa e paraburgimit është nënsens. Unë besoj që nëse gjykata dhe pranë drejt,
duke bazuar në nenin 6 Konvencë Evropiane për mbrojtjen e drejtave dhe lirive të njeriut dhe të siguron gjysh të drejtë, por edhe në bazë të kodit procedurës penale që parashihet me nenin 5 dhe 7, unë besoj që ka shansat mira që të ndërprejet masa propagimit dhe të jepet mundësia e mbrojtjes në liri. Mirë po nëse vendoset edhe për pjesën tjetër të procedurave para prake që është kërkesës për hudin poshtë akt akuzës dhe kundërshtimit të provave, nëse kanë arrit, pse është problem se bëhet fjalë për një material për 43.000 faqeve, nëse kolegjet gjyqësore kanë arrit me i lexu provat e materialet, nuk përjashtohet mundësia që të ketë edhe akt vendim për hedhje poshtë akt akuzës. Mirë po, kjo është pak më zor me ndodhë për shkak se bëhet fjallë për një numër të madhë të shkresave të fabrikuar nga Serbia të dërguara dhe në onën tjetër prokurorët special të rezikuar në munges të prova kanë paralajmruar edhe 50 dëshmitarë të ri. Në momentet kër prokurorët paralajmrojnë prova të reja apo dëshmitarë të ri, ata ndihen të rezikuar me provat ekzistuese dhe me qëllim që gjykatat të mos ndërprejë masën e paraburgimit apo mos ta hedhë poshtë akt akuzën në seancat fillestare para plakës si ju themi ne, ata paralajmërojnë, zakonisht paralajmërojnë se ekziston mundësia me pas provat të reja. Mirë po në këtë rast, gjykata duhet ta ketë parasysh se gjykata nuk mund të pret për kushte apo fakte të arshme të pasigurta, po duhet vendosë me ato fakte dhe provat që i ka të disponueshme. Dhe në këtë aspekt, unë mund të them që nuk do të përjashtuar mundësia që mund të ndërprejë do njërin nga ta masa e paraprogimit, e ndashta do ndodhë dhe e me mira që të hedhet poshtë edhe akt akuzë. Zotri Musa dhe Zotri Seni, falenderoj për kohën dhe gjitha këto informacione. Falenderoj edhe për jush. Falenderoj shumë. Shikues të ndëruar, falenderoj për vëmendjen, miru pafshim.